për çështjet e ujit, që është problem bukur i madh, ne mendojmë se duhet edhe një menaxhim më i mirë edhe i kapaciteteve lokale, sidomos rrjeti mund të jetë i dobësuar ose i vjetërsuar, kapacitetet e rezervuarve, po ashtu duhet të rishikohen, kapacitetet e pompave të ujit, sepse në diskutimet në Kuvend shpeshherë është hasur një mospetëshmëri rreth asaj se a duhet të përkrahet nga niveli qendror apo jo komuna për investimet në ujë. Padyshim se këtë problem, për me zgjidhur këtë problem duhet të jap kontributin e vet edhe niveli qendror. Mirë po, unë mendoj edhe besoj se me një menaxhim më të mirë të kapaciteteve ekzistuese, sadopak do të ishte përmirësuar situata e ujit, të shfrytëzoheshin burimet ekzistuese të ujit ato, mirë po për zgjidhje afatgjatë, për zgjidhje të mirëfillt, padyshim që Komuna Malishevës ka nevojë për një mbështetje më të madhe financiare, po edhe profesionale nga niveli qendror. Drejtar.